А по Мтрагон това не се предадиш. Значи това е как се едият. Си е футбран да ти трупите. Тръгвам, а я фут ме сихър бран да ти трупи. Ма фор пак, дуатен де джой. Сака кохче еке пи сихър. Са, тет мой апо, тет мой. Ан се качам сихър. Си, ме се е капи сихри, чвар пи е. Чвар лянгут качан. Так мафор, тендеджой мир. Куджин деш таши антрупцай. Не камб. Ангачвар лой джин деш е. Ангациля. Лой джиндевеш е. Но там да тръгваш, да? Чвар пенгесаш, як еш как туар с тази персон? Тек бури, еке пас челинин тим даш, до сот се качен сихри и вендосур пър тандар кет груан га бури. А пендохеш таши брат челин че еке пасу? По? До сот се е и гачшам та пренош фен е вртет, бесимин на низот, пара се те далиш, ме синчеритет, Той ешхед Елла Илахе Илля Аллах Ва ешхед Енне Мухаммед Расулуллах. А мундаш ме не са джинде афърсишт на кет джами ка те силе тяне бренда трупнаве те ктюре нерве тук. Шиф е да трегом. Пес джинде. А мунт ма пършкруваш ни персон нга та че я тук по шамбу, на те цилен аш джинди, еве нга е циля лой. Ан филим? Фар лой джинди ка? А është вета ня не те? Ня. Чфар проблеми ти шкактоїн?
Do të shof, a e flet ti të vërtetën. Qfar problemi ti shkaktojnë? Në qfar loj smundjet ndikojnë? A është munduar ai xhindi i saj, a është afër për të dalur nga i tup? Jo. Mi e duke e folë të vërtetën. A është i fort ai xhindi që është në ta? Me çfarë arsye tjetër nuk don që të delë, nuk është i gatshëm që të delë nga i trupi? Si më falë? Përstrita dhe njëherë se mire ke e folu. Taman. A ka dhe në shtëpi tyre gjinde? Në regu. Zbrit në kampën e djathë. Zbrit në kampën e djathtëve. Edhe edhe a mund përgjigjesh? A i zbulove? A mund t'i thuash? Zbrit poshtë, edhe do dalish nën thua të gishti smath nga kamba e djathët. Zbrit edhe ngrit e kambën e saj të djathë një herë. Edhe, ngritë edhe lartë, bje njëherë poshtë me kamë të djathë të saj, ngritë të dytën herë lartë, edhe, bje poshtë me të tretën herë, ndëgjëm të shumirë.
Do dalish nën thua kemi thënë, ha? Ngritë kamën e saj edhe lart. Edhe tashi kur bish poshtë me kamën të djathtë saj, fort, do dalish nga ky trup. Në rregull. Bi idhnillah. Wa bi ta'atillah. Ta'ati Allah wa ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bje fort edhe dilë nga ky trup. Bismillah. Mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka si jetë është?